këtu Temanaj dhe Brojaj. Duke parë karakteristikat e dy lojtarëve, vlera që ka Broja në aspekt të cilësive të padiskutueshme që posedon vendit prej ku vjen, ku natyrisht duhet të jesh i rëndësishëm atje edhe në momentet kur nuk luan, sigurisht që posedon diçka më shumë se të tjerët. Dhe në anën tjetër, Manaj që ka bërë shumë mirë me Sivasporin dhe ftesa erdhi në një mënyrë shumë natyrale, në një mënyrë shumë profesionale, sepse të bësh aq gola në një kampionat si ai Turqisë, natyrisht që nuk është punë e vogël, dhe ai me merit është aty për të provuar veten natyrisht në këto dy ndeshje që do të jetë një vlerë shtuar e ekipit kombëtar, pse jo edhe për kampionatin evropian që do zhvillohet në verë. Për të lidhur me këtë, është interesant fakti që e that ju tre ndeshje keni në orar për t'i parë. Unë kam një dhimbje kokë shtesë, sepse ka edhe një ndeshje tjetër që doj mos ta shoh, por nuk e kap dot. Rubin Kazan luan një ndeshje kontrolluese me Aktoben, pikrisht të Kazakistanit këtu. Qëndrojmë gjithë këtë ditë bashkë me lojtarin e kombëtarës, me Mirlin Dakun. Jemi në të njëjtin hotel dhe është bukur të na shohësh gjithkohën jemi bashkë. Mirë. Luajm bowling bashkë. Po, vetëm një gjë tani. Qëndrojmë edhe në përdhoma bashkë. Është mërzitur që nuk është grumbulluar në kombëtare, se jam i bindur që ti e ke pyetur. Sigurisht që në kontakt parë. Puna është kështu. Jo rastësisht e çova muhabetin tek Daku. Është një dashuri, një përkushtim jashtëzakonshëm që ka ai për kombëtaren. Sigurisht besoni që edhe në bisedat qëndrojmë aq shumë bashkë, nuk e imagjinon, vetëm që nuk flejmë në të njëjtën dhomë, sepse qëndrojmë gjithkohon bashkë. Në asnjë moment nuk dëshiron ta shpreh dëshpërimin në mënyrë publike. Sot është zgjedhja e trenjerit, se cili meriton shans. Ko pas kohe lidhet direkt me çunat edhe sikur e ndjejmë që edhe ne jemi bashkë me kombëtarën, sepse lidhen përmes thirrjeve në video dhe shkëmbejmë batuta, duke qenë se njemi mirë dhe vinë edhe nga ne edhe nga ne. Më thonë, ai gjithkohon e kalon, thotë u knaqa, ndoshta do doja të jem aq u knaqa edhe këtu me ju.